my son see on my phone. As nuk, unë jam të gjithë gay. Që kemi në Rather than, like, looking at him or just paying attention to the world around us. Njerëz të editu që të vlog, po thome sa sene në pas në bo që të javë, sa sene më pas ka ndodh. Edhe po që kum cik edhe në vlogin e kalum, jam qa që motivu më se kur dush, ka dush me ndodh, mu nuk ka mo sen që më rëzon, më duket. Qatë shumë, kush mi ka përcjell vlogat pe fillimit e din sa sene nuk më ka ndodh, veç në qëtë kohë që kum bo vloga, e leje mo ketë të jetën tem. Për momentin jam veç shumë e lumtur edhe shumë e knaqë me ketë sanët. Nashta nuk po moj me i mri 100 sanët që po du mi bo, ama e kam një farë besime, mas pari besimin në Zot, tana besimin në vete, edhe veç shto, shumë, shumë, shumë jam të besu për momentin. Edhe e menoj që na çdo ditë mujna me vendus, me besu që e kemi jetën e mirë. Nashta nuk i kemi ketë sanët që dujna mi pas, nashta nuk i kemi pamjen bash që ashtu që shpo dojna, nashta killat nuk janë bash ashtu që shpo dojna, po apet diçka kena që e dojna. Ja, qështu, pe mashtroj vetët mi fshi këto qoshet, që si fshi gati kur. Edhe e kom kuptu një sen, kur jam konë shumë keq me vetën, kur mirësha me komente të këqia në TikTok, për shembull, shumë ma shumë më kanë hecë video. Do me thonë, njerëz interesohen për ty, kur ti nuk je mirë. Ama në qatë moment ti që ja nis me vlerësu vetën, me dasht vetën, me pas dashni për vetën, mo nuk dojnë. Nuk e di pse shumica njerëz nuk kanë qef me të po mirë, ose nëse ti je mirë me vetën edhe don me inspiru njerëz të më konë mirë, nuk ju duket mo kaq interesante pa drama. Harrova që kam ko me hec në të veç me kerr, me kerr, me kerr. Kesh të menu me shku në fitness, veç me bo cardio, do me thonë veç me hec shkollëve të nalt në Stairmaster. Po dështa me shku në bibliotek me marrë një libër, se nëse keni pa videon tem që e kom qitë që t'javë, është që... Që kom u bo? Është që po du me nejtë sa ma pak telefon, edhe jam të dosh mi lezu do libra apet. Edhe thash, unë tash e kam veç edhe një orë e gjysë kohë për me marrë fëmijën. Tana më duket që kam shku market, fitness, me shku me marrë librën, anë e knej. Edhe thash, në bibliotek, më i me shku. Në ko me bo fitness. Sot do me thonë e kom përdorë në ekstrem pak telefonin, edhe e kom përdorë veç për sene që më vynë pa tjetër, si me bo video, me editu video, me postu me se. Tash është 7 edhe për vrej që të morë gjume. Nuk e di, nashta edhe që jam që herët, po nashta edhe po do me mu regullu gjumi, tash që s'jam të nejtë telefon. Truna ka flejt, si Runi hala s'ka flejt, o shtrit poshtë me një shishe. Unë më herët, se më ku qëtë ke video, jam ka në bibliotek, mi morë një tre libra i kom gjetë. Edhe këshyri me lexu në njënën që tash. Nivel gjën, gjën, veç të met gjën. Thu pronarit klubit musu nuk pagun far gjën. Mirë me ngjesi vlogi, shumë të shku puna mirë pa telefon. Ora është 8, unë jam të shku me gjudo bërlog që e kam qëtu plot kese. Ja, se bërlogin që e kena qëtu të banizën shumë i vogël, edhe unë ka shumë ka pa pjesa sene, edhe ka njerë po i kallëzoj drejt, po prithoj me ndo bërlogin atë që duhet me do letra atë plastika atë boll kam gojle tjetës. Që gjithë e mushi vetë dhe shkoj e gjujnë në deponi. Sot dita e parë që ka pak diell. Për mi kom hek do sane për kjerët, do për vloga do sane që kom dosh me hek më mate, që me mujt me fshi kjerën, me la për mrena. Ja pas në rëdija qele. Inshallah ka vend tash. Sa të kërë gjujtë, s'është as deponi, po në pytham deponi. Është në plazh edhe janë do kontinierat në dhaj. Beleverës ka shumë kontinjera. Ama dimrit janë vishdo si bërdhoga të ndoja. Inshallah janë thot. I kam ku një orë fix se të na. Më duhet me shku atë ku shkoj për me lyp puna e sa në vene. Për orës 10. Ja, po që do me kry, une jam ma e mira sot. Ku, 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 ku. E, na foka i pas kam pru këto kontinerat e mdoja. Shumë natyre e bukur, o Zot qëto. Që kjo është plazha jame e preferume në Norvegji. Norvegji s'pe di, po që atë ku po jetoj, që e këtë për lugë jame ka mush që kontinere. Falënderit, më fal pish. Pa më nëshme shty pak. Nuk po më besohet që nesër është e premte apet. Shumë o të shku në ekstrem shpejt koha. E kom gjithë diçka tepër cute. Ja, të shënim pa foqet. Që është kjo Grateful Journal. Do me thonë, këto e kom ble në 2020-ën. Edhe për herë të fundit e kom përdor, e pas më përdor në 2022-ën. Edhe unë gjithë non stop jam të thonë vetës, 2026 është 2022-a jem, se në 2022-ën jam kon ekstrem e knaqt me veten, me jetën, gjithë shka më hecke mirë, derisa jam taku me babën e fëmijëve, derisa tanadin u bona non e këtë sanat, edhe normal edhe e falenderoj Zotin e këtë sanat që i kam fëmijët, amo, kom, që më thonë, amo ka marrë shumë kohë me gjetë apet prap veten teme, motivimin tem, edhe prap me hec sanat mirë në jetë si kur janë të më hec që tashti. Edhe mu duk shumë çudi që e posh që bash në mars 2022 kom shkru për herë të fundit në qëtë fletore. E që funksionon është që çdo ditë i shkruan tri sana që je falenderuese. Kështu që çto kena me bo që tash. Seni i dytë është që sot është hona e re. E kur është hona e re, kam qef me bo manifestimet e mija, do me thonë kam qef me shkru shka po du në jetë. Edhe, ja, sot e kemi honën e re në shenjën e peshkut. Peshku është krejt bota e ondrav e që si sene. Kisha mujt me bo një video najherë me shpjegu këtë temë ma shumë. Po që kam qef me bo është kur është hona e re me shkru senet që i du, edhe kur është hona e plot i shkru gjithë senet që nuk i du, që po du me i largu pe jetës. E do me thonë, hona që shkon me cikla, si kur cikli jon perioda, që ashtu e shoh ciklin e honës, edhe kur është hona e re e menoj energjinë të re. Kur përfundon cikli, është koha për mi largu senet e këqija, senet që nuk i dojna mo. Kështu që ja, që kjo është pak a shumë pse po bëj këtë sen. Pingu do frekuenca në YouTube. Edhe e kom shkru qëtu një faqe. Tash kam me lexu edhe pak do faqe me një libër që jam tu e lexu për momentin edhe me ra me flajt. Ora është 9 e gjys. Në 10:20 po kam qef me flajt. Nuk e di pse mu ka tik që kjo orë 10:20 po diqysh po më duket taman me flajt. As herët as vonë. Tu menu që e kam kartën të me vete, e kisha marrë kartën e bibliotekë. Qëtu në xhep, apo dhe para se më nisë që e kum këqyra, e kam kartën, a e kam çelësin, edhe s'mu ka kujtu që dje kur e kum, jo, par dje kur e kum fshi kerrin, e kum shti qëtë kartën e bibliotekës, në xhep. Edhe dizeli jem është kejt, kejt, kejt në fund të fundit. E punon në atë punë pa, kur pe nxjerri kartën, me pagu, kur me shoh që kjo. Na foka dhe në halo si kum qitë. E, si po ta qitë as naftë as kurgjo. Edhe qova fëmijën polis. Edhe qova fëmijën te kopshti. Edhe u ktheva. E lash kerrin te një pumpë, kështu që e kam afër shtëpisë, po shkoj në kom me marrë kartën. Se po tutna, po më le kerri rrugës na e ka të në horë edhe nuk di mi qitë benzin, ashtu me shishe, benzin, dizel me shishe. Thash pas me veti s'ka lidhje se bile i boj do hapa. Çdo kalori që e djegi është mirë. Senin tjetër që kam e bo, kam i çu një dy paketa në post. Edhe kam i marrë një dy paketa. Plus, du të me bli plot sa në hargj. Ja, sot jemi që në 6, ora për momentin është 7 e gjysë më doket. Edhe posta qohet në 8 e gjysë, qohet. Ham një posta qohet, posta qelet në 8 e gjysë. Do me thonë, kena ko një herë me bli sene, me qitë dizel tjerët. I vetëm sen që tu më pengu që është se si kam Airpodsat me veti. Do me thonë, më shku që tash njerë mi marrë Airpodsat. Do të shku mi marrë, do të shku mi marrë. Kartelin do me thënë kur kthejna bele muj me ngu muzika na i sen. Po s'kam as shumë bateri, në garant do të më lënë telefoni me mush. Ja. Shka s'më bon vaki? Se të thash, o jam që herët, kam ma shumë kohë me bo sene. Apet kam ma shumë kohë me bo sene. Po se dita që me mëngjes kam me dol me hec. E kanë ndru postën, e kanë që me një vend ku nuk ka parking, të na doje është unë më parku, ma gat edhe këqyre sa senet. I kam një paket madhe, plus edhe një paket tjetër madhe. O disht me qu ka bildere jam bo, bildere jam bo, sot të hec, të na të hec me paketa. Tash kesh edhe mi qu një dy paketa me post. Edhe blita do hargj, në fakt as hargj nuk blita, blita shumë do sene të vogla, do jogurta, do keksa, do sene, dim për vikend. Edhe të edhe thanu, më herët qita naft, as nuk e di musha kerrin full, do me thonë edhe dy këse adin vija i mungojnë për mu konë full, 100 e diçka janë. Ah, jeta e shtrejt. Edhe unë po harxhoj shumë se po jeta e shtrejt. Po edhe unë nëse i kisha këqyrt pak çmimet, i kisha bli pak veç do sene më të lira, i kisha shku nëpër marketa më të lirë, isha kursy më shumë, po diqysh nuk po më pëlqen me jetu qashtu. Mujën mu stresu, a muj me blit, tash qëto, a s'muj me blit. Qëtash qëto. Që kështu thonë, ora është veç 9, edhe unë ka shumë sene kom bo sot. By the way, këqyr një qërpikt. Oh my God, sa shumë jam rrit. Sot 3 orë e kum editu një reklam se jam tu e qelë një faqe në Instagram, TikTok për me shit tesha edhe sa në tjera. Një serum për qërpik kam me shit edhe tesha normal po. E deri sot si kum kallzu askujt se njerëz gjithë po marrin mësysh, gjithë i ndaj idejat me kejt edhe tana nuk po ndodhin. Po tash unë kejt teshat i kam, faqen e kum qel, reklamën e kum bo sot, do me thonë 3 orë, kum inqizu, kum editu, san s'kum hongër buk, ama sot pak e kum hongër një çokoladë, sa mirë po duket qili. Qili! Që dy muaj jam të pa që çokoladë dhe po tham okej. Po du me testu, po du me testu, po 540 kalori për keq qëto. Unë e hongra gjysën. Ja, tash kam me shku fitness. Bli një dhuratë Tronës me Paw Patrol, nëse nuk e dini është një serial dhe Trona në ekstrem e don. Dhe po më duket shumë cute, di që seriali i parë që i pëlqen. Edhe non stop pja bli fleture me Paw Patrol, tesha me Paw Patrol, ama sot ja kom bli një dhuratë për ditëlindje. Ama kam ja thonë më herët se na për ditëlindje të soj jena në Kosovë, tana në Kosovë. Right? I can see it. I can see what my bank account looks like. I'm a millionaire, all the things. But all of a sudden the body's like, ah, it feels like we can believe that, then we're good to go. Mirë me gjes, vloge, i kallzoni drejt, kush nuk e ka shumë marak, mu qunë 5 e gjys, kur është e shtunë. Ja, fëmijët ka flet herët, pro, Trona vëllën 6 ka flet, Cironi ka në 7 e diçka, po e petë të qunë 5 e gjys, edhe më dhëmë pi 5 e gjys dhe jam qu, në afaka kom flet herët, pro. Ja, sot ta këshirë me fari aktivitete po bojna. Unë edhe jare kam një shti do enë, maqinë, edhe me këshirë me bone me gjes nësa. Ka njerë që më ndodhi. Tu dosh me hik ushqimin pi. Senet. A din që është këtu ku i lon end e një pajire, një shtraf e shliru, edhe e ngreja këtë nalt një farsane, edhe ro këtë ajo i fleq poshtë. A bus. Edhe, të dosh me e shti apet, më këpët kejt që kjo e prit. Do me thonë që kjo kejt më dul pi venit, edhe qërëm, që kjo nuk livrit. E do me thonë, ka me mezi që më isha me shti dorën, e ke dorë atë më dhinë, me shti qëto, apet qëto nalt, edhe qëto. Zdi jam ka nem, dikush sot e shka të ndodhë, maqinën sot u lëshu, shkova aty me këqyre, edhe mos i ka roja Sa ne kish ra poshtë, aty që e ka rrymën. Edhe po më në me që të nalt jo. S'po don. Këqyri me hek keq të për rrymës. Ora bo 8, unë lojta. Kismet, 9:30, këna më shku me një park ku ka trampolina. Nuk jam konë kur për viti. Për me thirë pronarin e banesës me këqyr e maqinën që më nuk po kallët, që s'po ban, e du të njere me fshi, ka gjatë do sana. Që mos më menuaj, what the fuck, që ka bo kjo këtu. E do me thonë nuk s'm pishkruj një herë, po në foka kum lo plot tesha më herët, edhe kena plot tesha të loma. Ta kështu që kam e vishtronës, sironit, vetës, edhe kismet kena me shku të qaj parkit trampolina, se çdo shtune edhe dile e kanë një event veç për fëmijë të vogël. Ja, të këshyrë që ato le të lodhën, le ta thej gryt. Fëmijët janë veç, unë jam veç. Tash veç jam të tjerë flokt. Edhe do të t'i kum bo flok dredha. Do të t'i kum bo flok dredha me një farë sene. Si shkuma, s'po di çka me thonë. Sa di bona pak drejta, edhe se në fakt veç i tera, se s'po ta vekt me bëhet procedurën për me bë dredha. E që dy herë jam të bë dredha ma halo, së një i kom ronë fijet që 100%. Po herën e tjetër kur t'i bëj dredha frat, kam e qitë edhe një sene për volum, a din që mos me mnejt qështu lipit për mi krye flokt. Tash kam jam u shishën tronës me ujë. Vasira, këto më duket janë qesmet e mia, jo tuat. Pret, ti marr tuat. Sirone më duket ka flajt. Ora tash është 9:30. Na mojtëm me mri qëtë të që kësane trampolina. Që këto? Ti? Ha? Kështu do me thonë ka shumë trampolina të ndryshme. Edhe të animal kështu. Si po vja vera, si po del dielli, di qysh kënaqna. Yes? Tash jena të shku të do lojna jashtë. Shumë jam lodhë se pi halo para 6 kur jam qu. Veç në sani i kim bu sot. Po mas i ke koha e mirë, do shta me shfrytzu rastin pak. Më bin arsa. Edhe që ky park më pëlqen shumë, se që shumë i bukur uji.